Argëtimi i fëmijëve mbetet një prej sfideve kryesore në një jetë me nxitim dhe me prindër që duhet punojnë edhe për te orarit zyrtar. Por argëtimi i tyre përmes edukimit mbetet një zgjidhje ideale. Shkrimtarët për fëmijë Rudina Çupi dhe Natasha Poroçani zgjodhën një prej lulishteve të Elbasanit për të lexuar bashkë me fëmijët. Natën ndërroi një picë magjike, sikur shëtis në hapësirë me një anije kozmike. Do të bëhen edhe më shpesh. Unë jam klas parë. Edhe unë kam qejf të lexoj shumë. Për cili është libri yt i preferuar? Abedaria. Të pëlqeu prana sot? Po. Mua më pëlqejnë prallat e princesave. Këtë verë, Bashkia e Elbasanit po zhvillon një sër aktivitetesh në natyrë, të cilat konsistojnë në lexim, lojra dhe argëtim. Jemi duke i ndërmarrë këto aktivitete për të bërë një sensibilizim të fashave moshore të ndryshme dhe të grupeve të ndryshme sociale shoqërore ndaj qasjeve të ndryshme tematike që ne zgjedhim çdo ditë të ndërmarrim. Shkrimtarët në anën tjetër nuk i druhen largimit të fëmijëve nga libri, sipas tyre duhen kërkuar metoda të reja për të bërë më tërheqës leximin. Fëmijët janë afër librit, u pëlqen të lexojnë librin. Unë mendoj që duhet t'i kthehemi ndonjëherë traditës, të stimulojmë rrugë të reja për të afruar fëmijën me librin. Qëllimi i këtyre aktiviteteve është rigjallërimi i jetës në qytet duke synuar përfshirjen e të gjitha grup moshave.